Par të bëri për shtypje, gjatë qëndrimit të atyre ditëve, por edhe në kontaktet që ke pasur për para, për mënyrën se si këto familje i kishin ndërtuar marrëdhëniet me njëra tjetrën, për te ngjarjes, për te vrasjes, për ta kuptuar në të gjithë sfondin këtë ngjarje që ka ende mister. Do me dhe me qëfar kemi parë nga lajmet dhe me qëfar kanë deklaruar si babai të ndjerës, edhe babai i personit që është sot në burgin, a i Murselit, ata njëshin herët, njëshin prej vitesh. 50 vite miqësi. 50 vite miqësi. Miqësi, po miqësi, jo miqësi do si do. Kur themi miqësi, ne kemi ndryshe në Shqipëri, ata e kanë ndryshe në Kosovë. Sa bashk ishin këto familje? Sa bashk? Tani, unë e kam bërë pyetje edhe motrës Liridonës, si vetëmi zë femror në atë familje që ka folur ekskluzivisht për emisionin me zemër të hapur. Do të ndaj edhe këtu, Jonit, se tani nuk kam qërë fshehim më për të mos i lënduar familjen Adema, ja, për të mos i lënduar. Gruaja e parë e babait Liridonës është tezja në i Murselit. Të me thënë, babai Liridonës ka pasur dy gra. Ka dy gra. Ka dy gra. Dhe me këto dy gra ka, do me thënë, ka mbajtur një familje. Po. Dhe gruaja e parë është? Tezja në i Murselit. Tezja dhe kështu është bërë dhe njoja e naimit me Liridonën, duke shkuar për takuar tezën ka njohur Liridonën.